Unë mendoj që ka ardhur koha që ligji për tatimin mbi të ardhurat të ndryshoj. Pas kaq kaq vitesh dhe transformime shumë të ndaja që ka pësuar ekonomia shqiptare, po edhe të ardhurat e individve, po edhe të kompanive në këtë vend, arnimeve që janë bërë kohë pas kohë duke reflektuar politika të vlefshme për këtë majorancë dhe natyrisht të dëmshme për ata që kanë qenë deri dje në majorancë, unë mendoj se ky vend ka nevojë që të mbrojë një fash të ardhurash që janë të ardhurat domosdoshme për çdo familje. Do duhet që ne të bëjmë një debat, të kemi një diskutim për të integruar gjitha të ardhurat e një familje, për të deklaruar ato dhe për të janë nënshtruar një takse apo një tarife apo një tatimi progresiv mbi të ardhurat në total. Dhe në rast se ndodh kjo, pa asnjë lloj diskutimi që do duhet që ne të mbrojmë të ardhurat e ulta, të ardhurat minimale që garantohen për një familje. Ka një segment të madh nga 0, pra nga 1 lek deri në 300 lek të vjetra, 300.000 lek të vjetra, pag që është e përjashtuar nga tatimi mbi të ardhurat personale. Dhe numri i të punësuarve brenda kësaj fashe është 55%. Dhe fasha nga 300 në 400 taksohet vetëm 1.89%. Pra, është një taksim simbolik në konceptin e mbajtjes në burim, pra të tatimit, vetëm për të qenë brenda sistemit. Pra mos harroni që kemi 55% e kemi bërë shumë mirë që e kemi jashtë taksimit. Megjithse, të gjithë teoritë fiskale kërkojnë që në përgjithësi të gjithë të kontribuojnë në sistemin fiskal, qoftë edhe në mënyrë minimale. Pagat 300 deri në 400.000 lek, është mirë ta kujtojmë, taksoheshin 10%. Sot taksohen më pak se 2%. 1.89. 1.89 është një taksim i cili është një kontribut në raport me ata që janë 300 e poshtë që nuk paguajnë asgjë. Pra, fillon progresiviteti dhe është gjëja më normale. Prandaj unë kam qëndruar ashtu si gjithë, si shumica e grupit parlamentar dhe shumica e qeverisë në pozicionin që as andej, as këte, as me idenë që të zbresim më poshtë tek 150.000 lekë, sepse bie ndeshme me një parimsi që e kemi vendosur në fillim, dhe as me idenë që të fillojmë dhe të zerojmë mbi 300.000 lekë. Thënë kjo, është mirë që të mos e harrojmë që sot jemi duke kaluar një për një të gjitha të pikat e një buxheti dhe një pakete fiskale që ka lajme shumë pozitive për opinionin publik dhe për shumë aktor dhe po ashtu edhe faktor ekonomik dhe social. Këtu çështja është të vlerësojmë mundësitë. Sepse kur i thon deti nuk u bë kos. Këtu jemi dhe hap pas hapi do të bëjmë më shumë duke krijuar më shumë mundësi. Këtë desha të them për të çuar të gjithë mesazhin që kemi buxhetin dhe paketën më të balancuar ndonjëherë midis lehtësimit për ata që fitojnë më pak dhe ngarkesës për ata që fitojnë më shumë.